Ky aktivitet në fakt është aktiviteti kulmor i javës së diversitetit kulturor, që shënon një numër veprimtarish që zhvillohen në kuadër të kësaj jave në gjithë vendin me mbështetjen e Ministrisë së Kulturës. Këtë vit ne festojmë një aspekt të rëndësishëm të diversitetit kulturor, që është dialogu kulturor dhe bashkëekzistenca harmonike mes komuniteteve të ndryshme dhe minoriteteve. Titulli përzgjedhur i aktivitetit Trego kulturën tënde është në fakt motoja dhe filozofia që përshkon gjithë strategjinë e Ministrisë së Kulturës për mbrojtjen, ruajtjen, evidentimin, dokumentimin, edukimin e vlerave të trashëgimisë kulturore, por dhe të shprehjeve kulturore në tërësi, të krijuara nga të gjithë individët dhe komunitetet në funksion të përmbushjes së detyrimeve të Konventës së UNESCO-s për diversitetin kulturor dhe trashëgiminë shpirtërore. Në fokus të veprimtarisë së sotme është trashëgimia jo materiale kulturore e minoriteteve. Përmes ekranit do të vinë disa shfaqje videosh të cilat ilustrojnë traditat gojore të këtyre minoriteteve, të cilat do t'i ndjekim në vijësi. Së pari, më lejoni të ftoj Ministren e Kulturës zonjën Mirela Kumbaro për fjalën e rastit dhe gjithë rastit ta falenderoj për suportin në realizimin e këtij aktiviteti. Zonja Ministra. Përshëndetje, faleminderit që jeni sot këtu kaq të shumë në numër, që tregon në një farë mënyre interesimin jo thjesht institucional, sepse dua të falenderoj këtu edhe praninë e shumë autoriteteve edhe zyrtare dhe të njerëzve që punojnë në sektorin publik të kulturës, ndihmuar që nga Komiteti për Ndihmën e Kulturës e Minoriteteve, dhe ju falenderoj që jeni këtu. Dua të falenderoj të gjithë pranishmit që vinë rast të parë edhe për një emocion personal, çka për mua si Ministre e Kulturës merr shumë të tepër vlerë se sa thjesht realizimi një detyre. Nuk është i rastësishëm titulli i takimit sotëm, Trego kulturën tënde, në vetën e dytë njëjës, në konceptin tonë, se cili nga ne në fakt është produkt i një shumësie identitetesh, dhe ajo që na bën se cili nga ne interesant dhe të veçantë si individ, është pikërisht fakti se cili nga personalitetet tona vjen si bashkim i origjinave të ndryshme, i burimeve të ndryshme, kulturore, shpirtërore, emocionale, intelektuale, sepse gjithë jeta jonë është në fakt bashkim i këtyre, i kësaj bukete, të cilën e kemi trashëguar, të cilën e kemi gjetur, të cilën e kemi ndërtuar, dhe është pikërisht ky burim që vjen prej shumë maleve dhe shumë frymëzimeve që na bën pastaj të krijojmë, të prodhojmë një produkt kulturor, individual, jetësor. Nga njerë nuk jemi të ndërgjegjshëm për gjithë ato që ka na bërë ne të jemi një individ shumë identitar. Dhe synimi i parë i të tilla aktiviteteve është që të ndërgjegjësoj se cili prej nesh, por dhe shoqërinë, që nëse ne jemi sot me një kulturë të caktuar, kjo nuk është as merit e një individi, as merit e një institucioni, as më pak e vetëm e një ministri e kulture, kjo është merit e bashkësisë së të gjitha identiteteve, kulturave që kryqëzohen dhe të cilat bashkëtojnë në një terren kaq të favorshëm siç është Shqipëria, që me gjithë problemet e mëdha, me gjithë le të themi sherrët e vogla, me gjithë pakënaqësitë individuale, ka ditur të tregojë që është një tokë në të cilën bashkëtojnë fe, bashkëtojnë minoritetet, bashkëtojnë gjuhën, bashkëtojnë individët dhe kjo pemë me gishtat e secilit prej nesh është le të themi simbol i kësaj bukete. Nga ana tjetër, duhet të theksoj që nuk e bëjmë këtë aktivitet sot thjesht për të qenë konform formalisht me konventat në të cilat shteti shqiptar është integruar prej kohësh. Përdej skemave formale, është shumë e rëndësishme të kuptojmë se
të ruash diversitetin ose përdorur një fjalë në shqip, larmin kulturore të gjithë mozaikut të vendit tonë, është rreth parë shenjë emancipimi. Dhe sa më shumë të evidentojmë ato, sa më shumë secili nga ne të ketë hapësirë për të shprehur lirisht dhe në veten e parë, dhe sa më shumë i krijohet kjo hapësirë, aq më shumë ky individ do të dhe të dëgjojë tjetrin. Jemi mësuar shpesh të flasim në veten e parë dhe harrojmë veten e dytë, harrojmë ta shohim tjetrin, harrojmë ta dëgjojmë nga njëra që nuk duam ta dëgjojmë. Tjetri me këtë të madhe ka të drejtën të jetë pjesë e këtij realiteti, sepse tjetri në fakt nuk është i huaj, tjetri nuk është kundështari, tjetri është brenda nesh. Kur ne të ndërgjegjësohemi për tjetrin brenda nesh, do ndim të kuptojmë, pranojmë, të bashkëjetojmë me tjetrin që kemi përballë, dhe tjetrin që kemi përballë, kushdo mosdoshmërisht për te i kufive, tjetri që kemi përballë është komshiu, është në fshatin përkarshi, është në anën tjetër e lumit, është në anën tjetër të qytetit. Dhe kjo frym e ruajtjes së diversitetit nuk bie as në kundërshtim me tendencat e integrimeve, qoftë ato europiane, qoftë shëndërvendare apo globale. Nuk kemi pse të trembemi nga tjetri, nuk kemi pse të trembemi nga diversiteti. Unë besoj që diversiteti është pasuri shpirtërore në rast të parë dhe si institucione publike të kulturës kemi detyrën jo të krijojmë, por të mbështesim. Përgjithsisht vetë nuk kam pas njerë simpati për fjalimet e gjata, kështu që duke vënë veten në vendin e njeriu që rrinë atë karige bashkë me gjithë të tjerët, e ndërpres këtu për t'ju uruar jo vetëm një ditë të diversitetit, sepse të tjilë janë të 365 ditët, për më shësë do kishe diversitet, dhe ju ftoj të shijojmë së bashku disa produkte të këti diversiteti, të cilat janë pështetu nga ministria, por bërë nga ata që vetë vërtet prodhojnë kulturën. Ju falenderoj për vëmendjen. Zonja Ministre, ta shtivjojmë me shfaqen e videove të ardhura nga vetë minoritetet dhe realizuar, krijuar, regjistruar nga vetë ata.